Si e komentoni ju zoti Ademi debatet që kanë shpërthyer së fundmi lidhur me ambicien e kryeministrit Kurti për të shtrirë ndikimin edhe në Maqedoninë e Veriut? Një ditë më parë ai deklaroi se vetvendosja nuk do të marrë pjesë në zgjedhje. A është kjo një tërheqje e tillë përballë kritikave? Po kjo mund të jetë tërheqje e vetë kryeministrit Kurti, sepse mund mos ketë patur kohën e duhur, meqense e dim që Maqedonia zgjedhjet janë vetëm në maj dhe normalisht çdo nxitim apo ngutje e kryeministrit Kurti të hap një parti politike mund të rezultojë me dështim, por edhe e dyta që besoj është më, domethënë, më saktë është mund të ketë patur ndikim apo edhe sugjerim edhe këshillim nga ambasadat më të rëndësishme të vendeve europiane dhe SBA-ve që kjo mos ndodhen, sepse siç e dini ju, Maqedonia është një shtet fragil, është një shtet i cili ka diversitet madh etnik dhe kulturor dhe fetar. Ka edhe pakica kombëtare të vendeve të rajonit, jo vetëm shqiptar, të cilat mund ta përdornin si precedent krijimin e partisë vetvendosje për të hapur edhe ato franshizat e tyre apo edhe think tank apo edhe organizata të cilat fillimisht mund të ishin në mbrojtje të pakicave të tyre etnike, siç janë për shembull serbët apo mund të jenë grekët apo mund të jenë bulgarët apo mund të jenë turqit, edhe kjo pastaj mund të vinte deri në një përshkallëzim të konflikteve ndër etnike në rajon. Në një kohë kur ne kemi të themi konflikte të hapura në Gaza të Palestinës apo edhe në edhe në Ukrainë, mendoj se botës nuk i duhet një konflikt i ri dhe dije që Ballkani gjithmonë ka qenë një burë baruti e cila mund shpërthesh më shpejt edhe prandaj kjo lloj të themi iniciative kryeministit Kurti mund të ketë qenë edhe e shuar apo edhe sugjeruar që mos ndodhen në një moment kaq delikat për krijimin e një partie e cila mund të krijojë iluzione për të krijuar parti të tjera etnike me pretekstet se këtu jetojnë edhe e grupe etnike të tjera, siç thash më lart, të vendeve të rajonit.